Ka vendosur të thyej heshtjen politike pas 2 vjetësh. Ishte lideri i Partisë Socialiste dhe ish-kryeministri, Fatos Nano. Rikthehet përballë gazetarit, Blendi Febziu, në emisionin më të ndjekur politik në vend, Opinion. Një sër pyetjesh do ta shoqërojmë për rreth 60 minuta. Ish liderin historik të Smajtës. Çfarë mendon ai për Partinë Socialiste në këtë garë elektorale? Cili është pozicioni i tij mes Edi Ramës dhe Ilir Metës? Çfarë mendimi ka Fatos Nano për 4 vite të qeverisjes Berisha? Për kë do të votojë ish-kryeministri në zgjedhjet e 28 qershorit? Dhe sipas tij, cila forcë politike do të udhëhej Shqipërinë më pas? Të martën, rikthehet përballë pyetjeve të gazetarëve, publikut e të tjerë, Fatos Nano në prag zgjedhjesh, në emisionin Opinion. Na ndiqni.